Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Ja se çfarë ndodh me trupin tuaj nëse ani një kastravec çdo ditë. Sekretet që duhet i dini. Edhe pse mendohet jetë një perime, kastraveci në të vërtetë është një frut. Është i pasur me lëndë ushqyese të dobishme dhe antioksidant, që mund të ndihmojnë në trajtimin, madje edhe parandalimin e shumë problemeve shëndetësore. Gjithashtu kastravecët kanë nivele të ulta të kalorive dhe përmbajnë një sasi të madhe të ujit dhe të fibrave të tërheqme, duke i bërë ato ideale për hidratim dhe ndihmojnë në humbjen e peshës. Në këtë video do ju paraqesim disa nga përfitimet kryesore shëndetësore që do të merrni nga ngrënia e kastravecit çdo ditë. Të gjithë nuk e dinë, por kastraveci është shumë i pasur me lëndë ushqyese. Kastravecët kanë shumë pak kalori, por përmbajnë vitamina dhe minerale të rëndësishme. Një kastravec i papërpunuar, rreth 300 gram përmban këto elemente. Tajkai do të gjeni 45 kalori, 0 gram yndyrë, 11 gram karbohidrate, 2 gram e proteina, 2 gram e fiber, 14% e dozës ditore për vitaminën C, 62% e dozës ditore për vitaminën K, 10% e dozës ditore të magnezit, 13% e dozës ditore të kaliumit dhe 12% e dozës ditore të manganit. Për më tepër, kastravecët kanë një përmbajtje të lartë të ujit. Kastravecët përbëhen për rreth 96% ujë. Për të maksimizuar përmbajtjen e tyre ushqyese, ato duhet të hajnë të papërpunuara. Qërimi i tyre zvogëlon sasinë e fibrave, si dhe disa vitamina dhe minerale të cilat janë shumë të rëndësishme për organizmin tonë. Gjithashtu kastravecët janë të pasur me antioksidant. Antioksidantët janë molekula që bllokojnë oksidimin, një reagim kimik që formohet në mënyrë automatike dhe reaktive me elektronet të parritura të njohura si radikalet e lira. Akumulimi i këtyre radikaleve të lira të dëmshme mund të çojë në disa lloje të sëmundjeve kronike. Në fakt, stresi oksidativ i shkaktuar nga radikalet e lira është shoqëruar me sëmundje siç janë ato të zemrës, mushkërive dhe sëmundje autoimune. Fruta dhe perimet, përfshirë kastravecët, janë veçanërisht të pasur me antioksidant, të cilët janë të dobishëm dhe mund të zvogëlojnë rrezikun e këtyre kushteve. Në një studim, janë hetuar vetit antioksiduese të kastravecave dhe u zbulua se ato përmbajnë flavonoide dhe tanina, të cilat janë dy nga grupet të komponimeve që janë veçanërisht efektive në bllokimin e radikaleve të lira të dëmshme. Kastravecët janë në një promovim i hidratimit. Uji është thelbësor për funksionet e trupit tuaj, duke luajtur rol shumë të mirë dhe shumë të rëndësishëm. Ai është i përfshirë në procese si rregullimi i temperaturës dhe transporti produkteve të mbeturinave dhe lëndëve ushqyese. Në fakt, hidratimi i duhur mund të ndikojë në të gjithë sistemin tuaj, si te performanca fizike dhe te metabolizmi. Ndërsa plotësoni pjesën më të madhe të nevojave tuaja për lëndë duke pirë ujë ose lëngje të tjera, disa njerëz mund të marrin deri në 40% të marrjes totale të ujit nga ushqimet. Në veçanti, fruta dhe perimet mund të jenë një burim shumë i mirë i ujit në dietën tuaj. Në një studim, u vlerësua statusi i hidratimit dhe u mblodhën rekorde dite me 442 fëmijë. Ata zbuluan se rritja e konsumimit të frutave dhe perimeve shoqërohej me përmirësim të situatës së hidratimit. Për shkak se trangujt janë të përbërë nga 96% ujë, ato janë veçanërisht efektshme në promovimin e hidratimit dhe mund të ndihmojnë në plotësimin e nevojës tuaj ditore për lëngje. Duke konsumuar kastravec, ju do ta keni më të lehtë për të humbur peshën e tepërt. Kastravecët mund t'ju ndihmojnë në të humbasin në peshë në disa mënyra të ndryshme. Para së gjithash, ato janë të ulta në kalori. Kastravecët mund të shtojnë freskinë dhe aromën e sallatës në sanduiç dhe mund të përdoren gjithashtu si një zvendësues i alternativa më të larta të kalorive. Për më tepër, përmbajtja e lartë e ujit të trangujve mund të ndihmojë në humbjen e peshës gjithashtu. Një analizë shqyrtoi 13 studime, duke përfshirë 3628 njerëz dhe zbuloi se ngrënia e ushqimeve me ujë të lartë dhe përmbajtje të ulët kalorive shoqërohej me një rënje të konsiderueshme të peshës trupore. Gjithashtu, kastravecët janë efektiv në uljen e sheqerit në gjak.
Disa studime kanë zbuluar se kastravecët mund të ndihmojnë në uljen e nivelit të sqerit në gjak dhe parandalimin e disa komplikimeve të diabetit. Studimi shqyrtoi efektit e bimës të ndryshme për sheqerin në gjak. Kastraveci tregoi zvogëlim dhe kontrol në mënyrë efektive të nivelit të sheqerit në gjak. Për më tepër, një studim tjetër zbuloi se kastravecët mund t'jenë efektiv në zvogëlimin e stresit oksidues dhe parandalimin e komplikimeve të lidhura me diabetin. Kastravecët mund të promovojnë rregullsinë. Kastravecët mund të ndihmojnë në lëvizjen e rregullt të zorrëve tuaja, duke edhe natyre funksionin e duhur. Dehidratimi është një faktor kryesor i riskut për kapsllëkun, pasi mund të ndryshojë ekuilibrin e ujit dhe mund ta bëjë të vështirë kalimin e jashtëqitjes dhe dalja e saj mund të jetë me shumë probleme. Kastravecët janë të pasur me ujë dhe nxisin hidratimin tuaj. Qëndrimi i hidratuar mund të përmirësojë qëndrueshmërinë e jashtëqitjes, të parandalojë kapsllëkun dhe të ndihmojë në ruajtjen e rregullsisë së jashtëqitjes suaj. Për më tepër, trangujt përmbajnë fibër, e cila ndihmon në rregullimin e lëvizjeve të zorrëve tuaja, duke ju bërë që të mos zvuani nga kapsllëku. Në veçanti, pektina, dhoi i fibrës së tretshme që gjenden te kastraveci, mund të ndihmojë në rritjen e shpejtësisë së lëvizjeve të zorrëve, duke ju larguar kështu që të mos zvuani nga problemi i kapsllëkut. Duke përfshirë kastravecin në regjimin tuaj ushqimor, zorrët tuaj do të qëndrojnë të hidratuara dhe do të përmirësohet lëvizja juaj. Kastravecët mund të jenë të lehtë për të shtuar në dietën tuaj, pasi nuk përmbajnë shumë kalori. Ata janë të butë me një aromë të freskët. Kastravecët zakonisht shijojnë të freskët në turshi, në sallata, në sanduiç e të tjera. Kastravecët shpesh hajnë të papërpunuar, si në meze të lehta të shoqëruar me kalori, ose mund të bashkohen me vaj ulliri, krip ose sallat, për të shtuar më pas edhe më shumë aromë. Me vetëm pak kastravec, kastravecët mund të shijojnë në shumë mënyra. Këto janë disa nga recetat të cilat ndihmojnë në përfshirjen e kastravecit në dietën tuaj. Atë mund ta shoqëroni me patate të skuqura dhe kastravec. Kastravecët mund t'i shijoni në turshi. Me lule shtrydhe, kastravecët gjithashtu mund t'i përdorni edhe në ujë. Kastravecët mund t'i shtoni edhe në energjik. Djathi me kastravec është një pjesë shumë e mirë e ushqimit dhe mund të ofrojë shumë benefite për organizmin tuaj. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu. Kastravecët bëjnë pjesë në 4 zarzavatet më të kultivuara në botë dhe janë një ushqim i shëndetshëm për trupin tuaj, madje shpesh i cilësojnë si një super ushqim për shëndetin. Kastraveci hidraton trupin tuaj. Kur jeni shumë të zënë me punë dhe s'keni pirë ujë mjaftueshëm, hani kastravec të freskët, i cili ka në përmbajtje të tij mbi 95% ujë. Ai kompenson edhe ujin e humbur. Kastraveci lufton nxehtësinë e brendshme dhe atë të jashtme. Ngrënia e kastravecit ju ndihmon kundër urthit. Përdorni kastravecin në lëkurë për të përfituar kundër djegjeve nga diedhi. Konsumimi kastravecit eliminon toksinat nga trupi juaj. Uji në kastravec vepron si një fshesë virtuale, duke larguar mbetjet nga trupi. Ngrënia e rregullt e kastravecit shpërbën edhe gurët në veshka. Kastraveci ka në përmbajtje të tij vitamina A, B dhe C, të cilat shërbejnë për të rritur sistemin imunitar dhe për t'u mbushur plot me energji. Nëse zgjeni kastravecin dhe e përzgjeni me spinaqë dhe karrot, dobija e tij do të jetë më e madhe. Kastraveci i siguron lëkurës mineralet e duhura. Ato janë të pasur me magnez, kalium dhe silikon. Kjo është arsyeja pse shumë qendra spa e përdorin kastravecin si një bazë për trajtimet e tyre. Kastraveci ndihmon me tretjen dhe humbjen e peshës, duke qenë se është i pasur me ujë dhe përmban shumë kalori. Është tepër i përshtatshëm për njerëzit që kërkojnë të bien nga pesha. Rekomandohet të përdoret në gjella, në sallata, në supa dhe në shumë gatime të tjera. Nëse nuk e preferoni shumë, mund ta përdorni atë edhe në formën e kosit. Ngrënia e kastravecit ndihmon njollat tuaja të largohen nga trupi juaj. Ngrënia e përditshme e kastravecit është një mënyrë e mirë për të shpëtuar nga kapsllëku kronik. Kastravecët i bëjnë mirë edhe syve tuaj. Vënia e kastravecit mbi sy është diçka shumë e mirë për t'i dhënë bukurisë suaj më shumë shkëlqim.
Përfshijeni kastravecin në regjimin tuaj ushqimor dhe në maskat e bukurisë për të përfituar në maksimum prej tij. Pasi ta dëgjoni këtë video, do ju ftoja t'i bëni like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu.